mes të rinjve e fëmijëve, por edhe bullizimi mbetet fenomene shqetësuese në shoqërinë tonë. Vitin e kaluar, për herë të parë, në Shqipëri bullizmi në internet kryesoi listën e shqetësimeve. Bullizmi online është ankesa kryesore në platformën kompjutare për internet të sigurt. Objekti i tij janë jo vetëm të rinjt, por në mjaft raste edhe vetë institucionet arsimore. Ka ndryshuar pra nga raportime që përgjithsisht ka të bëjë dhunë, ngacmim seksuale në internet. Bullizmi për herë të parë 23 vitit 2023 ka kaluar në ankesën kryesore të fëmijëve dhe adoleshentëve. Është kthyer në një mjet bullizimi dhe të shkollës, pra të institucionit. Drejtori i Qendrës për të Drejtat e Fëmijëve, Altin Hazizaj, thotë se jo pak nxënës kanë raportuar të jenë viktima të bullizmit në institucione arsimore, kryesisht nga bashkëpushatarët e tyre. Janë diku praforsisht në 15-20% e nxënësve të shkollës që flasin për bullizëm. Qendra për mbrojtjen e fëmijëve në Shqipëri ju ka adresuar disa rekomandime edhe autoriteteve, ku ndër të tjera u kërkon të ndërtojnë politika arsimore, të zbatojnë programe gjithpërfshirëse dhe të ndërhyjnë në mënyrë aktive për të nxitur mekanizmat e raportimit. Shkolla duhet të jenë shkolla të sigurta, që do thotë një tolerancë zero ndaj çdo forme të dhunës përfshirë dhe bullizmit. Sipas Hazizajt, betejë ndaj bullizmit mbi të gjitha kërkon një bashkëpunim mes të gjithë aktorëve, që nga institucionet arsimore e deri tek shoqëria civile.